Zoti ju bekof të gjithve dhe të gjithave, vëlezrit dhe motrat e mia të dashura, dhe gjithashtu të gjithë njerëzit dëgjues që kënaqen në meditimin e fjalës së Zotit. Merrni të gjithë një bekim të madh nga ana e Perëndis dhe që Zoti im në përmbyllje të këtij meditimi në lutje, Zoti qof duke dëgjuar dhe duke bërë mrekullitë, sinjale, duke ju bërë bekime ashtu siç ai ka premtuar. E rëndësishme është që ne të lutemi dhe të kemi besim tek ai, sepse ai është pranë nesh dhe do të na bekojë. Çdo gjë është e mundur për Zotin. Sot do jemi në reflektimin son në librin e Mateut. Mateu 5 nga 26 në 32 ka disa nën tituj në Bibël që po fletë për Jezusin dhe divorcin, sepse ka shumë njerëz që më pyesin në lidhje me divorcin dhe le të flasim me ato që Zoti Jezukrisht ka mësuar në lidhje me këtë aspekt. Kështu që në librin e Mateut 5:27 në 32 dhe thot Zoti: Ju keni dëgjuar se të lashtëve u që thonë, mos shkel kurorën. Këtë e tha Zoti atje në librin e Eksodit 20:14, kur Zoti i dha urdhëresat Mojsiut, kur i dha ligjin atij, dhe Zoti tha që nuk duhej shkelur kurora me urdhërimeve të tjera, dhe Zoti Jezus në këtë moment po i kujtonte këto urdhëresa të Zotit. Dhe Zoti tha: Mirë, në antikitet u tha që nuk duhet të shkelni kurorën, por unë po ju them këtë. Por unë po ju them se kushdo që shikon një grua për ta dëshiruar, apo për ta ngacmuar, apo për të pasur mendime dëshire, dëshiruese, sepse kjo do thot për ta dëshiruar, ka shkelur kurorën me të në zemrën e vetë. Kështu që shini këtë lloj shkelje kurore. Ne mund të themi që është një shkelje kurore shpirtërore, mund të thonim, sepse vetëm me mendimin, vetëm me të parën e kësaj gruaje, ky burr duke pas bashorte dhe familjen e tij, dhe shek këtë grua dhe dëshiron atë, i pëlqen kjo grua, ndjen dhe e dëshiron, do të donte ta posedonte, dashurohet me të, dhe i ka hedhur syt një gruaja tjetër që nuk është bashortja e saj, dhe vetëm duke parë karakteristika dhe kualitetet fizike mbase, duke u ndjer i atraktuar nga kjo, kjo quhet shkelje kurore. Ky person ka tradhtuar gruan në zemrën e tij, dhe ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Ne duhet të marrim këshillat e Zotit që të mos të tradhtojmë. Dhe prandaj Zoti në urdhërimet e tij tha: Mos dëshironi pronat e tjerëve, apo gruan e miku tënd, mos e shihni, mos e dëshironi me sy të tjerë, mos dëshironi atë që të tjerët kanë, pasurinë, lekët e tyre, sepse e gjitha kjo është mëkat para Zotit. Kjo është shkruar me urdhërimeve të tij. Kështu që duhet të jemi shumë të kujdesshëm dhe djalli në ditët e sotme është duke i vendosur shumë pengesa burrave dhe grave në këto aspekte. Por, kur ne besojmë në Zot dhe duam të bëjmë vullnetin e ti dhe t'i pëlqejmë Zotit, atëherë ne gjithashtu kemi një armë që Zoti na jep në mënyrë që të gjitha këto gjëra të mos ndodhin më në jetën tonë, që kjo mos të ndodhi më. Zoti na bën të fortë, trima, Zoti bën që në mishin tonë të vdesin të gjitha këto tendenca dhe këto dinakëri, këto dëshira jo të mira, dhe Zoti na ndihmon gjithmonë që ne t'i pëlqejmë atij. Kështu që Zoti këtu kur po flet që tradhtia vjen nga zemra, për vetëm faktin që e shohim dhe thot, nëse syrit i djathtë të çon në mëkat, hiqe dhe flak e larg teje, sepse është më mirë për ty që të humbësh një nga gjymtyrët e tua, sesa të lidhet në gehenën gjithë trupi yt. Gehena është ferri, sepse
në qofë se dora jote djathë të qonë mëkat. Dhe bën mëkate, atëherë vjen vdekja dhe personi shkon me njëherë në ferë duke vuajtur atje. Dhe Zoti Jezus kur thotë që nëse syrit i djathë të qonë mëkat, më mirë të mbetesh i verbër dhe hiqë syrin tënë dhe shive të më njëmë. Duke dashur që ne të kuptojmë largohu nga tundimi, largohu nga i moment, i vështirë, nëse ti po e kupton që po i devion rrugës dhe ke bashorten tënde dhe po shenjë një tjetër atje në punë, në zyrë. Kështu që ndrysho vënd pune, kërkoj shefit që të ikësh në një vënd pune tjetër. Ose nëse ti shef që nuk mundesh të ndryshosh vëndin e punës, sepse tundimi është aty, sepse kjo grua është aty, që ti po e dëshiron, po e gjuan, dhe djalli po të vendos të kurthe, dhe ti s'mund të ndryshosh, nëse ti donë Zotin, një person që donë Zotin, është i gatshëm të thotë unë e ishtë dorë nga kjo vënd pune, dhe kërkon një vënd pun tjetër, por do t'i ki. Unë njëherë kam njohur një burë, që studion të në universitet, a i punon të, në di dhe natën studion të në universitet, dhe a i kishte bashorten e ti, familjen, fëmijët, dhe atje në universitet, njoi një mike, një studente tjetër, dhe filloi të hithte syta saj, filloi të shite me dina këri, duke e dashur, djalli vendosi atë tundim dhe atë kur, dhe kë burë. Kështu që filloi misia me styre, filloi të flisnin, filloi një farë lidhje, të të ftoj për të qënë bashk, për të kaluar ko bashk, të pim një kafe, filloi kjo misi. Deri sa, ky bur, kur reakcionoi dhe e kuptoi që po i mungon të respekt ndaj Zotit dhe bashortes, dhe po e trathonte, po ishte i pabesë, dhe pse po e bënte thjesht me shikim, duke e dëshiruar atë. Atëhere, ky burë tha, më mirë po largohem nga universitetin. Unë nuk mund të vazhdoj këtu, sepse derisa unë jam këtu, ajo do qëndroj këtu, sepse po studiojmë të njëjtën karrierë, po studiojmë në të njëjtin semester, dhe e vetmja gjë që mund të bësh të largohem, dhe u largua dhe nuk deshi të studionte më. Gjeti një mënyrë tjetër për të studiuar, shkoi në një universitet tjetër, gjeti orare të ndryshme, vende të tjera për të ndjekur karrierën e tij shkollore. U sol në mënyrë shumë të zgjuar dhe duke që kishte ndrojtje dhe frikë ndaj Zotit dhe para se të binte në kurthin e djallit, hoqi dorë. Dhe kjo do thot ajo që Zoti thot, nëse syri yti djathë të çon në mëkat, hiqe dhe flakë lartëje. Më mirë të humbësh një nga gjymtyrët e tu se sa të hidhet në ferri gjithë trupi. Kjo do thot që personi duhet të bëj diçka që të evitoj këtë tundim dhe këtë penges, të largohet nga kjo, të largohet nga shtëpia, nga të gjitha to rrethana që të çojnë, në mënyrë që të largohet nga ky kurth që djalli po i vendos. Mendoj që Zoti e duartrokiti këtë burrë, që u sol në këtë mënyrë, sepse deshi që t'i pëlqen të Zotit dhe në vënd që shtëpia ti të turpëroj. Në qofë se dora jo të djathë të qonë mëkat preje dhe hidhe lërkteje, sepse është më mirë që të humbësh një nga gjymtyrët e tu, se sa të hidhet në gehena gjithë trupi ytë. Më mirë të presësh një dorë se sa të shkosh në ferme të gjithë duartë, dhe këtë po këshillon të Zoti dhe mendoj që me këto dy ilustrime dhe shembuj që unë ju dashu do të kuptoni dhe do të pranoni në mënyrë të qartë se çfarë do të thotë që nëse në një familje ju po paguani qira dhe aty ju gjetët një kurth të djallit, ndryshoni shtëpi, dilni nga aty, shkoni në një vend tjetër, këtë duhet të bëni. Të ndryshoni, të ikni për të evituar të ndimet, në këtë mënyrë i përqejmë Zotit. Në vargun 31 thonë, që thënë gjithashtu, thëtë Zoti Jezukrisht, që thënë antikitet në ligjin e Mojsiut, kush e lë grua në ti, le të japë letrën e ndarjes. Zoti Jezus, tha,
në diku tjetër, që Mojsiu ju dha letrën e ndarjes, sepse populli ishte kokëfor dhe rebel, dhe duke qenë që nuk ishin Zotin në zemrën e tyre, për t'i dhënë zgjidhje problemeve, i tha ndahoni, por kjo nuk do të thotë që duhet të ndodhi kështu, sepse gjërat duhet të sillemi si Zoti ju tha që në fillim, dhe thotë në 32, por unë po ju them, kur thotë që në antikitet autorizimi ishte i jepi letrën e ndarjes, unë po ju them, thotë Zoti, kushdo që e përzë gruan e ti, me përjashtim të rasti të kurvëris. Rasti i kurvëris ndodh kur gruaja, kur është martuar, nuk ishte virgjër. Dhe kjo ka më shumë mundësi të jetë ky për shkrimi, që personi kur u martua nuk e gjeti të virgjër dhe i dha letrën e ndarjes dhe ktheu tek prindrit e tij dhe nuk vazhdoi me të, sepse në atë kohë ky ishte zakoni gjithashtu. Dhe nëse do të themi që janë martuar dhe ajo shkeli kurorën dhe bëri një kurvëri, është sepse mund të ketë qenë e përdhunuar, sepse në atë kohë gruaja nuk delte nga shtëpia dhe nuk ishte asnjë kontakt me burrat, dhe mbase mund të ketë qenë përdhunuar, ose ajo mund të ketë bërë me dëshirën e saj një kurvëri, por kjo ishte më e pamundur që të ndodhte, por dy rastet ishte që mos të kishte qenë e virgjër apo të ishte përdhunuar, por mund të ndodhnin të treja këto gjëra, dhe Zoti thotë që kjo ishte mënyra e vetme për të dhënë divorcin. Justifikimi i vetëm për të dhënë divorcin ishte kjo, kurvëria që të kishte fjetur me një person tjetër, dhe thotë Zoti Jezukrisht, por ai që martohet me të dhe ajo dhe ka shkel kurorën, të dy po bën një kurvëri. Të gjitha këtë Zoti po ja mëson te judejve, po ja mëson te popullit jude, duke i thënë atyre që ju nuk po përmbushni ligjin e Mojsiut. Ju nuk e përmbushët ligjin e Mojsiut. Mojsiu dhe ju deshë të pranon të divorcin që ju të ishit mirë, sepse për shkak të kokëforcis dhe ngurtësimit të zemrës suaj ju jeni larguar nga Zoti, dhe Zoti po ju ndimon dhe po bën që ju të jeni të lumtur dhe që të jetoni të lumtur në martesa tuaja për gjithmon. Por, për shkak të ignorancës dhe ngurtësisë së zemrës suaj, ignorancës së doktrinës, për shkak të atyre personave kokëfor që nuk deshën të pranonin Zotin dhe ta kishin Zotin në zemrën e tyre, për shkak të mosnjohjes së shumë gjërave, për shkak të rrethanave që i detyruan të bëjnë këto gjëra të divorcit dhe të ndarjes, sepse të gjitha këto ndarje bëheshin për këtë arsye, sepse Zoti nuk ishte në zemrën e këtyre burrave apo grave, nuk është Zoti në zemrën e këtij çifti, nuk është frika ndaj Zotit, respekti ndaj tij, dhe ka ignorancë dhe mungesë njohjes së doktrinës ndaj Zotit. Dhe për shkak të gjitha këtyre gjërave ndodhin këto gabime në jetën e qenieve njerëzore, dhe Zoti po i mësonte që njerëzit të mësonin dhe nga ai moment të korrigjoheshin duke besuar në Zot, sepse tani më po e pranoni Zotin Jezu Krisht që ai të hynte në zemrën e çdo burri dhe gruaje dhe t'i ndihmonte për të ndryshuar dhe për të ndryshuar problemet e tyre, për të pasur dashuri, mirësi në mënyrë të drejtë, dhe në këtë mënyrë njerëzit do ishin duke bërë vullnetin e Zotit, do ishin duke ju pëlqyer Zotit. Kështu që, në këtë moment, le të kalojmë në librin e Mateut 19 dhe le të kalojmë në 19 që dhe do flasim për të njëjtën temë. Dishepujt e pyetën përsëri Zotin që t'i shpjegonte mirë, sepse nuk e patën të qartë, dhe tek Mateu 19 thotë: Ndodhi mbasi Jezusi mbaroi këto ligjërata, u nis nga Galilea dhe erdhi në krajinën e Judes për te Jordanit. Turma të mëdha e ndishtin dhe ai shëroi atje. Atëherë ju afruan disa farizejnë për ta provokuar duke i thënë: "Është e lejueshme që burri ta ndaj gruan për një shkak çfarëdo?" Dhe ai u përgjigj:
A, nuk e keni lexuar ju se ai që I krijoi që në fillim I krijoi mashkull dhe femër, kështu që ne shohim këtu diçka. Që gjithmonë po flet që burri është ai që e përbuz gruan, është burri ai që e braktis, ai që ndahet, dhe është burri që thot do ta ndaj. Dhe po e thot që për çdo shkak mund ta ndaj. Ne shohim të fenomen, sepse në atë kohë gruaja nuk ishte asnjë të drejtë dhe gruaja ishte gjithmonë në shtëpinë e saj e mbyllur, dhe ajo nuk ishte kontakt me burra dhe nuk shkonte në festa, në mbledhje me burra, por gjithçka ndodhte që burra dhe gratë ishin të ndarë, dhe në tempull shkonin të ndarë dhe gratë nuk ishin asnjë kontakt me burrat, kështu që burri kishte lirin dhe ai mund të dashuroj, ai mund të shite shumë gram dhe mund të dashuroj me këto dhe prandaj gjente çdo pretekst për të braktisur familjen, gruan, për të divorcuar dhe për të martuar me të tjerat, për të cilat ai kishte vendosur sytë e tij. Kështu që Zoti Jezus kur e pyetën që a mund të ndante gruan për çdo lloj arsye, a i tha, a nuk e keni lexuar ju sa i që ju krijoi mashkull dhe femër, për këtë arsye njeriu do të lërë baban dhe nënën e vetë dhe do të bashkohet me gruan e vetë, dhe të dy do të jenë një mish I vetëm. A nuk e lexuat këtë në libër, në ligjin e Mojsiut, i tha Zoti, dhe sa shumë e vështirë për ta, ky mësim, duke qënë që ata asnjëherë nuk e kishin vendosur në praktik në atë kohë, kishte burra të pasur në atë kohë që mund të kishin deri në 4 bashorte, mund të kishin konkubinat e tyre, kështu që ata kishin luksin të divorcoheshin dhe pse mund të kishin këto privilegje, dhe Zoti Jezukrisht po I kritikonte këto aksione dhe thot në 6, dhe kështu që nuk jeni më dy për një mish I vetëm, prandaj ata që Perëndia ka bashkuar njeriu të mos e ndaj, divorci mos ta ndaj, jo besnikëria mos të ndaj, të gjitha këto nuk duhet të ndaj një çift. Kështu që I than, atëherë përse Mojsiu urdhëroi të jepet letër ndarja dhe të lëshohet, dhe Zoti tha, Mojsiu ju lejoj të ndani grajt tuaja për shkak të ngurtësisë të zemrave të tuaja, por në fillim nuk ka qënë kështu. Para ligjit e Mojsiu të ndodhë kështu, burri nuk mund të ndan të gruan e ti, por ata jetonin dhe respektonin njëri tjetrin dhe gjithashtu zakonet, kulturat, por Mojsiu me ndarjen I dha më shumë liri dhe po filluan të abuzonin me këto kushte dhe silleshin ashtu si që ata donin dhe u larguan nga fjala e Zotit dhe nga urdhërimet e ti dhe në nënti thot, po unë ju them se kushdo që lëshon gruan e ti përveç rastit të kurvëris dhe e përsërit dhe martohet me një tjetër, shkel kurorën, dhe ai që martohet me gruan e ndarë, shkel kurorën, sepse si që thash, Zot mund të ndahen për çdo kusht, dhe I thot jo, I vetëmi kusht është kurvëria, apo që nuk ishte virgjër, apo që ishte përdhunuar, apo që u shkoj me një person tjetër që nuk ishte bashorti dhe I kërkon ndarjen. Dhe në vargun 10 I than, dishepujt, I than Zotit, në qoftë se kushtet e burrit ndaj gruas janë të tilla, më mirë të mos martohet. Sepse atyre ju duk shumë e padrejtë, shumë I fortë ky mësim, dhe e kuptuan që ata nuk mund të përmbushin këto gjëra. Si mund të abstenoheshin ata që mos kishin grua, apo që të jetonin pa një çift, dhe për këta kjo ishte diçka e pamundur. Kështu që Zoti I kuptoi mendimet e tyre, kur ata I than që nuk të leverdis të martohesh, por duke mos u martuar, ata me siguri do kishin nevojën fiziologjike që të kishin një grua, dhe Zoti I tha, jo të gjithë I kuptojnë këto fjalë, por atyre që ju është dhënë. Sepse, kjo doktrin do meret vetëm nga ta që janë të thirrur nga Zoti, nga ta që janë të përzjedhur për ti, vetëm bitë e Zotit janë ata që janë të aftë për të marrë këtë mësim, për ta vendosur në praktik, vetëm ata që kanë kuptuar doktrinën, sepse ata që nuk e kanë kuptuar doktrinën, e bënin në mënyrë ignorante, në mënyrë të pafajshme, dhe silleshin në një mënyrë dhe nuk e kuptonin,
Por kur të jetë njohja e doktrinës, atëherë njerëzit, personat e dinë që nuk do ta bëjnë, sepse kthehen të fortë dhe në guximtar, fillojnë të kenë besim dhe të besojnë në Zot, të binden Zotit, të vendosen atij, të jenë në fjalën e tij, të luten që ta ndihmojnë në mënyrë që martesa të zgjasë për gjithmonë, sepse është një martesë që Zoti lejoi, që të dy të lidheshin, të bashkoheshin dhe të kishte dashuri, kështu që bijtë e Zotit me ndihmën e tij, martesa e tyre do të zgjasi derisa vdekja t'i ndaj. Kështu që kjo nuk ishte vështirë, por ata që ishin në ignorancë, ata që nuk njihnin doktrinën, ata që nuk njihnin urdhërimet dhe që nuk kishin Zotin në zemrën e tyre sepse ishin rebel dhe kokfort, ata nuk mund të përmbushnin këto urdhërime të Zotit sepse ishin shumë të fortë për ta, për mishin e tyre. Kështu që ata gjithashtu thonin, nuk na leverdis të martohemi, por të jetojmë kështu të pamartuar, i thonin këta Zotit. Dhe Zoti e pa që kjo ishte e pamundur, sepse jo të gjithë do të mund të jetonin pa një çift apo pa një relacion, sepse trupi me siguri do kishte nevojë, sepse është një nevojë fiziologjike. Dhe Zoti i tha, sepse ka unuk që ka lidur të tillë nga barku i nënës. Dhe jo të gjithë janë të gatshëm që ta përballojnë, por vetëm atyre që i është dhënë. Ka unuk, do thot njerëz, që nuk kanë nevojë të kenë asnjë çift, asnjë grua, dhe kanë lidur të tillë. Ka të tjerë që janë bërë unuk nga njerëzit. Do thot që ne e dim nga historia që tek mbretrit, tek monarkit, për të kujdesur nga princesha, nga mbretëresha, apo bitë e mbretërve, vendosin eunuk disa burra, në mënyrë vulgare, nuk e di, i kastronin burrat, në mënyrë që ata të mos kishin ato nevoja fiziologjike, dhe që të ruanin të gjithë vajzat, të gjithë princeshat, që vendosesh në duart të tyre për të mbrojtur, dhe këta ishin eunukot të bërë nga njerëzit. Dhe ka eunuk që janë bërë vetë eunuk për mbretërin e qejve. Kështu që, thot Zoti, që për shkak të mbretërisë e qejve, shumë kanë dashur që të heqin dorë për të pasur një familje. Thonin që unë nuk dua të martohem, unë nuk dua të kem një familje, sepse unë dua ti shërbej Zotit, të ungjëllëzoj, të shkoj në gjithë botën, të ungjëllëzoj dhe të flasë për Zotin dhe të punoj për Zotin, dhe unë nuk mund të kem një familje, një bashorte, sepse duhet të punoj për t'u përmbushur dhe tyra e familjare, por duke qënë se duhet t'i shërbej Zotit, unë duhet të jetoj vetëm, dhe kështu unë do konvertohem në një ungjëlltar për t'i shërbyer Zotin. Thuhet që apostulli Paul ishte një eunuk që i dedikoi jetën pasi Zoti bëri thirrjen e tij dhe i dedikoi të gjithë jetën Zotit dhe veprës ungjëlltare dhe nuk deshi të kishte probleme dhe vështirësi duke pasur një familje, sepse nuk do mund të përmbushte familjes së tij. Kështu që Zoti Jezus po mësonte këtë gjëra që ata që bëheshin eunuk për shkak të mbretërisë qellore, dhe thot, ai që mund ta kuptoj, le ta kuptoj. Të thot që ai që është që mund ta kuptoj, mund ta pranoj, mund të bindet, mund të bëj gjërat në mënyrën se si unë ju mësoj, le ta bëni. Por nëse nuk jeni të aftë, nëse shihni që s'mund ta bëni, lutjuni Zotit, kërkojeni Zotit që t'ju ndihmojë, t'ju orientojë, t'ju drejtojë, se ai do ta bëj. Por më e rëndësishme është që duhet t'i pëlqejmë Zotit. Duhet të mundohemi që t'i pëlqejmë Zotit në gjithçka. Dhe këtu, ajo që Zoti donte, apo që Zoti Jezukrisht na mësonte, është që njerëzit apo burrat, gratë, t'i pëlqenin Zotit në familjet e tyre, që të kënaqshin Zotin në jetën e tyre, në familjen e tyre, në jetën bashkëshortore, duke u larguar nga kurvëria, nga tradhtia, që të mos ishte vetëm kurvëri fizike, por mbi të gjitha edhe me mendimet.
mund të mëkatojmë dhe me mendimet, mund të mëkatoj dhe me mendimet, dhe kjo është ungjilli Krishtit, kjo është ungjilli Zotit Jezukrisht, kështu që nuk është e vështirë, por më mirë të gjithë ne, në epokën e ungjillit të cilët po jetojmë, të gjithë ne duhet ti drejtohemi Zotit me gjithë zemër dhe me sinqeritet duke e dashur atë, duke e dashur që ti pëlqejmë dhe të bëjmë vullnetin e ti, a i me siguri do të nëndimoj ne, të gjithë neve, për të hequr të gjitha këto defekte, për të hequr të gjitha këto gabime, dhe a i do lejoj që ne të mund të përmbushim dhe të kënaqim Zotit me urdhërimet që a i na ka dhënë me të gjitha urdhërimet e ti, a i nëndimon. Dhe ne vetëm nuk mund të ndryshojmë, ne nuk mundet të heqim këto mëkate nga vetja jon, nga mishi jon, por vetëm Zoti mund ta bëj. Por ai e bën duke parë një zemër që përulet, që pranon, që i dedikohet Zotit, që hapet para ti, ai ndihmon këto zemra, kështu që në ditën e sotme, ne duam që Zoti të jetë në zemrat e shumë burrave dhe grave, që ata të duan njëri tjetër, që këto çifte të duhen, sepse ka shumë që po ndahen, po divorcohen, që i ka mbaruar dashuria, a i fillon dhe thot më mbaroj dashuria, ajo përgjigjet në të njëjtën mënyrë, kështu që unë nuk dua që të më prekësh, që të rrish me mua, dua të largohesh dhe le të ndahemi, kështu që vjen vuajtja, vjen inati, vjen shkatrimi i familjes, fëmijët janë ata që vuajnë më shumë nga divorce dhe ndarjet e prindërve, ata janë ata që vuajnë dhe mbajnë këtë peshë, mbushen me komplekse dhe me trauma kur rriten, dhe prandaj ne duhet t'i drejtojmë Zotit me zemër që ai të na ndihmojë për të na dhënë kuptimin, dashurinë, respektin, që dashuria kur të mos mbarojë, që mirë kuptimi të jetë aty të këto çifte, që të ketë dialog, që ai ta dëgjoj atë dhe ajo ta dëgjoj atë gjithashtu, që të mbërmbushni me të gjithë detyrat, që ti të përmbushësh dhe në fakt nuk përmbush, dhe prandaj ne duhet të përmbushim dëshirat dhe detyrat me njëri tjetrin dhe të shkojnë dakord me ndihmën e Zotit, sepse Zoti është aty për t'i ndihmuar, për të ndihmuar bijt e tij dhe të gjithë ata që duan t'i pëlqejnë Zotin. Prandaj shumë kanë pasur shumë gabime dhe kanë bërë shumë gabime në jetën e tyre, sepse nuk kanë njohur fjalën, nuk kanë njohur doktrinën, sepse kanë ignoruar shumë gjëra, sepse nuk kanë kuptuar Zotin, nuk e kanë pranuar atë. Por kur të kuptojmë fjalën e Zotit dhe kur të duam t'i pëlqejmë atij dhe ta duam, atëherë ai do të na ndihmojë që ne t'i pëlqejmë Zotin në gjithçka dhe mbi të gjitha në martesën tonë. Kështu që ju ftoj. Ju ftoj të gjithë atyre që po vuajnë në këtë moment nga ndarja apo nga divorci, ju ftoj që të refleksiononi, që të luteni dhe t'i thoni Zotit që t'ju ndihmojë, sepse është djalli që është aty në rrugën tuaj, duke vendosur kurthe, pengesa, në mënyrë që ju të shkatroheni dhe që lumturia t'ju mbarojë dhe që një ditë, nëse vdekja do vi në këtë stad, atëherë ku do shkoni? Ku do shkojë ky person? Ku dhe në ç'moment ra në kurthin e keq, në kurthin e djallit? Kështu që unë ju ftoj të gjithve të luteni, të refleksiononi dhe t'i kërkoni Zotit, sepse ai është i mëshirshëm dhe ai do jetë me gjithë secilin prej jush. Duhet të jeni të mirë kuptueshëm, të hiqni krenarin, sepse nga krenaria nuk dalin fjalët, dhe duhet të flisni dhe të jeni të sinqert dhe që me kujdes dhe me sinqeritet të flisni se çfarë ndjeni, dhe Zotit do ju ndihmoj dhe Zotit do ju shliroj. Kjo mbi të gjitha për bijtë e Zotit, që nuk është më ky problem, sepse ju keni kuptuar dhe Zotit do ju ndihmoj. Për personat e sapo ardhur, apo për ata që s'kan pasur mundësin të shkojnë në kishë, gjithashtu është kjo këshill, lutjoni Zotit, por mos veproni me mendje lehtësi, mos merrni vendime të përshpejtuara, mendoni në lumturinë e fëmijëve tuaj, në stabilitetin e familjes. Lutuni Zotin në gjithçka dhe ai do ju ndihmojë. Le ti lutemi atij dhe ti kërkojmë që të na ndihmojë në të gjitha këto çështje.
në mënyrë që ne t'i pëlqejmë ashtu si ai e meriton, Atim qelor, Zoti përjetëshëm, faleminderit të themi, Zoti im, për mëshirën dhe fjalën tënde, për të vërtetën tënde. Faleminderit për doktrinën që ti na mëson. Faleminderit për udhërimet e tua. Faleminderit, Zoti im, sepse ti na ke hapur sytë që të shkojmë në rrugën e perfeksionit. Faleminderit, Ati përjetëshëm, sepse ti je gjithashtu duke na drejtuar, orientuar dhe korrigjuar. Ne duam të bëjmë vullnetin tënd. Ne duam të pëlqejmë dhe të jetojmë në shenjë të ri në gjithçka. Dhe që ti të na mësosh, dhe që ti të jesh duke na falur mirë kuptim, dashuri dhe mirësi të gjitha çifteve, Zotim, të gjitha martesave, që ti t'i japësh bekime, dhe që ata që janë duke u ndarë të mos ta bëjnë, por përkundrazi të bashkohen, që të kuptohen me njëri tjetrin, të vendosen çdo ditë pranë teje, dhe që ti t'i bekosh, t'i japësh paqe, lumturi, t'i kthesh dashurinë të mirën, ashtu siç e ke bërë me shumë njerëz që unë njoh, Zotim, që ti ke dhënë atë dashuri që ata të bëjnë gjëra të mirë. Ati bekuar, gjithashtu të lutem, Zotim, që të shtrish dorën të ndëshëruese dhe të bësh shërime, sinjale, çudira mbi të gjithë njerëzit që kanë sëmundje të ndryshme, që kanë dhimbje, Zotim, që kanë shpirtra të këqij, si magjit, mallkimet. Qofsh ti që i shliron të gjithë dhe i pastron, Zotim, dhe qofsh ti që shkatron ato pengesat dhe e djallit, Zotim, Zotim i shenjtë, shtrije dorën tënde dhe ki mëshira, ti mi shenjtë, sepse dashuria jote është e madhe, dashuria jote është e përjetshme, premtimet e tua janë besnike dhe të vërteta. Faleminderit, Atim, në emrin e lavdishëm të Jezu Krishtit, biritën të dashur, të kërkojmë gjithçka. Amen, deri dhe lavdia qofshin për ty nga sot dhe gjithmonë. Amen. Ne ti këndojmë Zotit një kor, korin 82 që titullohet Ashtu si orët e ditës, kori 82. Como las horas del día pasan y no vuelven más, así pasa la alegría que este mundo puede dar. Nunca pasa la alegría que mi Cristo te dará. Si vives en sus caminos en amor y santidad, si vives en sus caminos en amor y santidad, como las horas del día pasan y no vuelven más, así pasa la alegría que este mundo puede dar. Nunca pasa la alegría que mi Cristo te dará. Si vives en sus caminos en amor y santidad, si vives en sus caminos en amor y santidad. I bekuar qoftë emri i Zotit, Zotim ju bekoftë gjithë dhe në mënyrë madhështore ju dua shumë në Zot.